أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zot i ynë, ty takon lavdërimi, madhrimi dhe falenderimi. Ti je Zoti i qiellit dhe i tokës, dhuruesi i gjithçka, je falësi dhe pranuesi i pendimit. O Zot, na fal, në ti je më i madhi falës, na udhëzo dhe na orienton rrugën e drejtë. Në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. O Zot i ynë, ty të lutemi, o Allah, na dhuro prej mirësive dhe begative tua të pafund. Ti e dhuruesi dhe falësi mirësive dhe begative. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin askush tjetër veç ti është vetëm Zoti i vërtet, i qejve dhe i tokës, Allahu xhelle xhelaluhu, krijuesi i gjithçkaje. Ai i cili krijoi dhe formsoi krijimin e tij e përsosi. Ai i cili solli në ekzistencë gjithçka pasi nuk kishte asgjë. Është ai i cili kujdeset për krijesat e tij dhe shpërndan mirësinë dhe begatin. Është ai pa të cilin nuk qëndron asgjë. Është Allahu xhelle xhelaluhu, krijuesi i vetmi, i vetëm në krijimin e tij, i vetëm në veprat e tij, i vetëm në emrat dhe cilësitë e tij, vetëm gjithashtu edhe në adhurimin e tij. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Siç dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelalu. O Zot, fale mëshiroje atë, dërgoj salavatet edhe selamet atij, familjes tij, shokëve tij, dhe o Zot, falje dhe mëshiroje dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Amin. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, shumë prej njerëzve me cilët kemi të bëjmë ose që jetojmë me ta, shkëmbejmë dhe ndrojmë biseda ose kemi punë, na lidhin çështjet ndryshme, nuk janë të orientuar. Nuk janë të orientuar se nuk e njohin Allahun xheleshanu, nuk e njohin fenë vërtet, nuk e njohin besimin, ose kanë besime të cilat nuk janë të drejta dhe të vërteta. Nuk dinë të vërtetën më të madhe, e nuk kanë asnjë njohuri dhe nuk kanë fare informacion rreth asaj që kërkon Allahu xheleshanu, pse krijoi njeriu dhe pse sollin këtë jetë njeriu dhe çfarë kërkoi i Madhi Zot pasi të fali ty gjithçka. As të ndaluarën dhe as të lejuarën nuk kanë as kufi dhe as gjë. Dhe do t'i shovësh që bën një jetë rëmuj disa prej tyre. Dhe do t'i shovësh se janë shumë të stresum dhe shumë të ngarkum. E do t'i shovësh se si kanë lëviz edhe se si kanë hikë të shkretët disa pra Zotin arrujt. Ndërkoj që në kod vështira dhe ata cilët janë besimtarë që besojnë dynjan edhe ahiretin, tronditën edhe lëvizin, mos u çudit që ai që nuk beson ahiretin, i cili jeto vetëm për dynja, bën gjithçka vetëm të ketë mira materiale, nuk do me ditë se shkel tjetrin, se shkel drejtën e tjetrit, se ofendo tjetrin, se përçmo tjetrin, se i merr hakun tjetrit, se bo njimi izolume vetëm si e si tjetoj ato ditë që i ka tjetës i ka si të shenjta. Ndërsa besimtari nuk jeton kështu.
Prandaj, prekupim shumë i madhi joni është që të ketë besimtar të cilët silen si mos besimtar, të cilët bëjnë vepra pra që nuk i kanë hije atyre cilët besojnë Allahun Xheleshanuhu edhe ditën e gjykimit. Zhytjen mëkat, fshehurazi ose haptazi, lënja e detyrave dhe obligimeve fetare, nëse vepron më të madhin mëkat ose mëkatet e mëdhaja, si kur ti ishte një mizë që vjen në hundën e ti dhe me një të levizur dorës ajo ikën, fluturon dhe largohet, dhe merë me të lehtë edhe me kolaj çështjen me Allahun Xheleshanuhu. Nëse len faljen qesh, nëse bën mëkat gëzohet, nëse sillet keq sikur s'ka ndodhur asgjë, kur i prish shefin dikujt prej njerëzve është problem i madh, e nëse i thuhet që është mërzit Allahu Xheleshanuhu mbase me ty me këtë vepër që i duke bë, as nuk e ka problem fare dhe nuk i lëviz zemra dhe shpirti. Nëse do përfolet tek njerëzit gabimi i tij, do t'i ishte çështje e madhe, do të lëvizte të madhe të vogël, e nëse do t'i thuhet që vllai im ki frikë Allahun Xheleshanuhu se je duke mërzit Zotin Xhelle Xhelaluhu, dhe ky mëkati joti që e bën fshehurazi ose haptazi dhe ky gabimi joti është duke u pa edhe duke u shqyrtu tek Allahu Xheleshanuhu, tek engjujt e Allahu Xheleshanuhu është duke qarkullu emri jot për keq, nuk e ka problem fare dhe nuk i lëviz zemra, është i sigur tek Allahu dhe është i qetë dhe është i sigurt nga dënimi Allahut, Zotin arujt. Ajo që i mungon kësaj zemre është frika ndaj pozitës Allahut Xheleshanuhu, është frika ndaj Zotit, është lidhja fort dhe dashuria për atë që na fali dhe na dhuroj gjithçka, dhe atë që është mbikëqyrësi dhe është ai i cili na shikon dhe na dëgjon në çdo moment jetës tonë, është ai i cili do të dalim për para ti dhe do të na marim përgjësi për çdo të madhe dhe të vogël. Allahu Xhelle Xhelaluhu, ajo që i mungon kësaj zemre është përkujtimi dhe është gjithashtu mendimi për botën tjetër, për momentin për cilin neve jetojmë pra, edhe shpresojmë që dalim faqe bardh para Allahu Xhelle Xhelaluhu. E mos u çudit kur ta shohësh që të bëjë mëkat edhe duke qesht thot estagfirullah, duke qesht edhe duke u tall pra me njerëzit Zotin afalt edhe Zotin arujt. Zemra nuk pendohet, syri nuk lëton, e frika nuk ja dridh as pak shpirtin edhe zemrën. Kush është shkaku? Nuk ka frikë nga Allahu Xhelle Xhelaluhu. Zoti në Kur'anin famlart besimtarët i përshkruajti në këtë formë: fi bujutin edhin Allahu en turfa'a, wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Në disa shtëpi, në disa ndërtesa të cilat janë ngritur pra, janë shtëpitë e Allahut, bëhet fjalë për xhamiat dhe faltorët, janë ngritur që në to përmendet dhe të madhërohet emri Allahut Xheleshanuhu. Në këto shtëpi vijnë disa njerëz që janë besimtar, frekuentohen nga disa njerëz që janë besimtar dhe të cilët kanë një cilësi që asnjë tregti dhe asnjë biznes, edhe asnjë çështje e dynjas nuk i shmang nga përmendja e Allahut Xheleshanu, nga përkujtimi i Zotit, nga falja e namazit. E ato pse e bëjnë këtë? Je khafune jomen te te kallebu fihi lkulubu e lebsar. Kanë shumë frikë, i friksohen shumë, mbase janë njerëz që nuk kanë frikë ndaj krijesave, askënd tjetër nuk kanë frikë, pa ama ditës që të dalin para Allahu Xheleshanu, ditën që dridhen zemrat edhe ulen shikimet nga turpçi, nga pshërtima, nga trishtimi, ato i friksohen shumë kësaj dite, pra ditës që do dalin për para Zotit tyre. Kjo i bën që t'jen njerëz të kujdesshëm dhe t'jen njerëz të mirë dhe të dobishëm njët në tyre. Abdullah ibn Mesudi ishte ulur me një person një ditë pranë tij dhe dëgjon këtë personin i cili thoshte: unë thot shpresoj thot edhe dua thot që t'jem prej mukarrebinve. Mukarrebin, në ditën e gjykimit në surën Waqia Allahu Xheleshanu u thot njerëzit do të ndahen në tre grupe. Ka prej atyre që janë mukarrebin, janë ata cilët pra janë të afërt tek Allahu Xheleshanuhu. E ka prej atyre cilët janë ashabul jemin dhe ashabul shimal, dy grupet e tjera, ata krau i djath dhe krau i majt. Nga krau i djath
janë njerëzit të cilët janë vepër mirë dhe nga krau i majtë Zot në ruaj janë ata cilët pritet që me shkun dënim, ndërsa mukarrebinët, ata cilët pra janë pra të përparuarit, janë ata që janë shumë pranë Allahu Xheleshanu, janë edhe më lartë në pozitë se sa ata që janë ashabul jemin, pra banorët e djathës. Në momentin që ky person i thot kujt, i thot Abdullah ibn Mesudit, këtij sahabiut nderuar, këtij njeriu të devotshëm, këtij njeriu të madh që kishte jetuar me profetin alayhi salatu wassalam, që njihet për devotshmërinë e tij dhe për bindjen e tij ndaj Allahut xhaleshanu dhe për saktësinë dhe korrektesën e tij në raport me njerëzit. Atëherë i thot, ndërsa o vllai jot, o vllai im thot, këtu afër teje thot, i thot për veten e vet, ke një person i cili thot kur të bëhet dita e gjykimit, do të mos u merrte në gjykim kur, si kur ti isha i pemë që mbillet, thot. Si kur ti isha i pemë që mbillet, se të shpresosh, edhe nuk ke bë as i gjë për të shpresu, se të shpresosh, edhe nuk bën ato gjëra që ke mundësi me i bë, edhe ti kërkosh falje Allahu Xheleshanu, edhe ti kërkosh Zotit fort që të lesh të keqen, atëherë shpresa jote kam frikë se nuk ka lidhje me realitetin. Ja khafune yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal-absar, kan frikë ditën në cilën dridhen zemrat edhe shikimet e njerëzve. Thot dikush, nuk e kam parë, thot Hasan al-Basri, nuk kam parë asnjë, thot si Hasan al-Basri edhe si Umar ibn Abdul Aziz. Çfarë kishin këto dy njerëz që njihen për devotshmërinë e tyre? Thot të dy njerëz, thot po të rishe me të dhe të bizedoshe, sikur zjarri, sikur gjehenemi e kishe kriju Allahu Xheleshanu vetëm për këto dy. Nuk rishin të bëj gjyqin e njerëzve dhe të bëj gjyqin e tjerëve, po e shifshin çdo gjë ke vetja vet, si e si pra të bëheshin dobishëm edhe të bëheshin të mirë, të përmisonin vetvetet e tyre në raport me Allahu Xheleshanu. Qau dikush para vdekjes, e nëna e tij thot, o biri im thot, pse qan? I thot, o nën, thot, qaj prej frikës së qëndrimit para Zotit Xheleshanu, prej frikës qëndrimit para Allahut Xheleshanu, për furnizimin e pakët dhe rrugën e gjatë që kam përpara, se nuk jam furnizu shumë edhe mjaftushëm për ditën që do të dal para Allahut Xheleshanu për atë rrugë, pra për këtë udhtim në cilim jam duke unis. O vllajim, Zoti na ka kërkuar ne që të falemi çdo ditë e nuk e bën. Na ka kërkuar që më marr veten dhe jo me të tjerët, e kur këshillohet dikush dhe përkujtohet, do të shohësh se si thot, ha se inshallah na fal Allahu Xheleshanu, ha se na fal Zoti inshallah. Dasht Allahu do na falë Allahu. Hasan al-Basri, Zoti e mëshiroft, thot, kam dëgjuar thot në një transmetim se një person thot, do të rrinë në xhehenem 1000 vjet për mëkatet që ka bë. E pastaj do dalin nga xhenemi dhe do të shkojë për në xhenet me lejnë Allahu Xheleshanuhu. Thot, sikur ti isha unë ky person. Sikur ti isha unë ky person. Të paktën do të futem në xhenet, thot, një herë, thot, mbas edhe kaq gjatë, një periudhë kaq gjatë, mbas edhe 1000 vjetësh, thot, por se do të hyjë në xhenet me lejnë Allahu Xheleshanuhu. Es-salatu imadud-din, namazi është shtylla e fesë. A mund t'i falim ato namaze gjatë ditë natës tonë? A mundet që t'jemi njerëz të cilët besojmë Allahun Xheleshanu vetëm me shpirt edhe e du me zemër, e du me gjithë ekzistencën tonë? A mundet që neve të lejmë besimet e kota edhe t'i themi njerëzve, pra edhe t'i ftojmë njerëzit për tek besimi i vërtet, të lejmë ato gjëra që adhurohen përveç Allahut Xheleshanu dhe të lidhemi fort vetëm tek besimin Allahun Xhelle Xhelaluhu me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër? A mundet që të lejmë mashtrimin? A mundet që të lejmë pijen? A mundet që të lejmë moralitetin? A mundet që të lejmë pra gënjeshtrat? A mundet që të lejmë ne hilet? A mundet të lejmë dëshminë e rreshme? A mundet të lejmë për gojimet? A mundet të lejmë për çmimet, sharrjet, ofendimet, talljet? A mundet të lejmë ne të gjithë ato gjërat këqija? Pas ka sfida njët, po sfida më madhe për atë që është besimtar, që e ka të bësh njëri i devotshëm ndaj Allahut Xhelle Xhelaluhu. Të gjitha mund të arriskan, por se më bëj devotshëm, që e ka shumë e vështirë pra njëri që e donë Allahun Xheleshanu me gjithë shpirt edhe me gjithë prezencën tate, pra me gjithë ekzistencën tate me veprat e tuja. A e kuptoni vlezër dhe motra sa larg jemi ne nga njerëzit e mirë,
që të falesh tërë natën, të agjërosh në file gjithë ditën, dhe pas taj të kesh frikë Allah unë gjeleshanu dhe ditën e gjykimit, subhanallah. Urwa ibn Zubejr thot falej natën dhe pas taj dilte që të falte sabahun. Dhe thot duke dal, thot kaloj pranë shtëpisë profetit alayhi salatu wasalam që ishte ngjitur me xhamin, përpara se xhamia ta përfshite shtëpinë profetike. E thot dëgjoj, thot nënën e besimtarve Aishën radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të, e cila lexonte në dhomën e saj të vogël, aq e vogël ka qenë dhoma. Në dhomën e saj të vogël lexonte: Femen Allahu alejna wa waqana adhabas samum. Allahu na begatoi ne, është një ajet në Kur'anin famlar për banorët e xhenetit që kur hyjnë në xhenet thon na begatoi Allahu xheleshanu ne dhe na ruajti nga dënimi i dhëmshëm, nga dënimi i shëmtuar, nga dënimi i keq, nga dënimi i cili të përçmon dhe të shkatron. Femen Allahu alejna wa waqana adhabas samum. Dhe isha thot i jap selam nënës besimtarve, po e pash që po përsëriste këtë ajet dhe po e këndonte, thot. Shkova, thot, mbarova punët e mia, thot, çka kisha për të bërë me fal namazin e disa çështje të tjera, thot, kthehem prap dhe ti jap selam nënës besimtarve. Aisha radhiyallahu anha, dhe kur vi prap e gjej përsëri tek ajeti i Allahut, femen Allahu alejna wa waqana adhabas samum. Na begatoi Allahu xheleshanu ne, preke dhe qante, dhe neve na ruajti nga dënimi i dhëmshëm, Zoti na ruajt. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dhe në kohën e para sabahut ata i kërkojnë falje Allahu xheleshanu. Ktheu te tefsiri i ajetit, tek shpjegimi i këtij ajeti, edhe do të shofësh për çfarë i kërkojnë falje këto Allahu xheleshanu. A më zvall i kërkojnë falje për mashtrimet që i bëjnë njerëzve? A më zvall i kërkojnë falje Allahu xheleshanu për amoralitetet? A më zvall i kërkojnë falje Allahu xheleshanu për veset e këqija dhe mëkatet e rënda? I kërkojnë falje Zotit se nuk falin namaz natë. I kërkojnë falje Allahu Xheleshanu se nuk janë aq përkushtuar në namazet na file. I kërkojnë falje Allahu Xheleshanu se kalojnë disa momente nga jeta dhe janë të shpërqendruar dhe nuk e përkujtojnë Zotin dhe nuk e kanë lidh me zemrën çdo moment me Allahu Xheleshanu. I kërkojnë falje Allahu Xheleshanu se i duket vetja sikur nuk janë aty ku duhet, pra gradën e duhur, me gjithë se ato nuk bëjnë asnjë nga këto gjëra që thamë neve edhe që i përmendëm. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Dhe ata të cilët e japin atë që japin, e japin sadakan, e japin pra atë bamirësin për hir të Zotit Xheleshanu, i ndihmojnë tjerët, e zemrat e tyre janë të dridhura dhe janë të ndrojtura, sepse kanë frikë ditën që do të kthehen tek Allahu Xheleshanu. I thot Aisha, nëna e besimtarve, Zoti qoftë i kënaqur me të, profetit alayhi salatu wassalam: Ja Rasul Allah, o i dërguari i Allahut, a më zvall, thot, e japin, thot, e bëjnë bamirësinë dhe e japin pra sadekan, dhe kanë frikë mëkatet e tyre, se dikush prej tyre ka probleme me alkoolin, se dikush prej tyre ka probleme me imoralitetin, se dikush prej tyre ka probleme me diçka tjetër? Jo, Aisha, i thot profeti alayhi salatu wassalam, ato të gjitha këto i kanë lënë, por sa ato, thot, e japin, thot, për atërt Allahu xheleshanu dhe kanë frika do i pranohet as do i pranohet, kanë frikë ditën që do dalin për para Allahu xhelle xhelaluhu. Jo se janë akoma të këto që pëthut, jo, Aisha, këto i kanë kalu me ko, me gjithate i friksohen shumë Allahu xhelle xhelaluhu për momentin që do dalin për para ti. U gjuhu i jau me idhin khashia, amiletun nasibë, të sla narën hamia. Do të shofësh në ditën e gjykimit që ka disa ftyra të trembura. Disa ftyra të trembura. Ke pa në një që i ka rahia tremjes, që i ka ky i trem, është trem. E do të shofësh disa ftyra që janë të trembura, janë komplet pra njerës të cilët janë të shpërqendrum, me gjithë se kanë punu shumë këtë jetë dhe janë lodhë shumë. Ama do të shkojnë Tesla narën hamia, do të shkojnë gjehenem Zotin arrujt. Do të shkojnë gjehenem Zotin arrujt, se i ka qalu njeti,
i ka qalu pra vepra e ti kur e ka bo, nuk e ka bo vetëm për hatër të Allahu Xhelashanu. Pasta e ka ndjek vetë pëlqimi dhe ju ka duk vetja më i mirë se tjerët me këtë që po bën. E ja ka dediku vetës vetë për kushtimin edhe atë që devoqëmri, aq pak sa qka, ndërkoj që duhet me ja dediku edhe me falenderu Allahu Xhelashanu. E kur i boni gjonat, nuk i boni ashtu si që duhet, pra asë si që urdhëron profeti alejhi salatu selam dhe asë si që të regojnë pra njerëzit e dishëm të islamit. E i qalun veprat me gjithë se u lodhë shumë, shkoj Zotin arujt për ndënim, asë gjonë nuk i vlejti Zotin arujt. Omeri radiallahu anhu, njëherë ka par një murg, ka par një murg të një feje tjetër, se nuk ka murgjërin islam. Dhe kur e shef, a i ishte plak i vjetër dhe ishte raskapit gjithë jetën kishte lënë dynjon edhe të mirat e kësaj dynjoje. Ishte raskapit, ishte krus dhe ishte bo pra i tham fare gjithë jetën ju përkushtote adhurimit. Por se kë adhurote, kujt ju falte? E Umeri radiallahu anhu ka rënë gjunj dhe ka qamet madhe. Tha subhanallah, tha një jetët me u fal, e mu lërgu nga çdo e keqe, me mu nuqe, me qeni mirë, e kur vje puna del bosh, ditën që do dalësh për para Allahu Xhelashanuhu, sepse Zotin se ke besu si çduhet, edhe ke pas probleme me besimin tat, Allahu në ndimov. Djali i ti i thot Abdullah ibn Omerit, i thot, për një sadaka që e dha dirhem, pra një dirhem për hatër të Allahu Xhelashanu. I thot, o baba im, thot, ta pranoft Allahu Xhelashanu hun këtë sadaka. Ta pranoft Zoti këtë sadaka, o baba im. I thot, o biri im, thot, sigur ta dija që ma pranon Allahu Xhelashanu, vallaj, i thot, vdekjen, thot, nuk dhe kisha problem. Sigur ta dija që ma ka pranu Allahu Xhelashanu këtë vepër, vdekje nuk do e kia problem. Dilsha i qetë për Allahu Xhelashanu të paktën me një vepër që ma ka pranu Zoti. Ndërsa ne vlezër të nderuar dhe motra muslimane, për të gjithë veprat që bëjmë, për gjithë adhurimet që bëjmë, për të gjithë ato kontribute dhe ato sadaka që japim, për gjithë atë lexim Kurani dhe për gjithë atë përmendje të Zotit dhe atë dua që bëjmë, a e dimë ne i ka pranu Allahu Xhelashanu apo s'ne i ka pranu Allahu? Kush mund të më thot mu që mu mi ka pranu Allahu Xhelle Xhelaluhu? Me gjithatë jemi shumë të qetë, jemi shumë të sigurt edhe na duket vetja sikur jemi më të mirët mbi rrafshin e dheut, edhe na duket vetja sikur s'kemi asnjë problem me Allahu Xhelle Xhelaluhu në ditë gjykimit. Çështja është okay, mos e vrit menin vëlla. Allahu na drejtoft edhe Allahu Xhelle Xhelaluhu na udhëzoft. Thot Zotin Kuranin famlartet e gjafa gjunubuhum anil me dagje, jedru në rabbehum khaufen vë tamea. Ata i më njanohen shtretërve tyre dhe falen për Allahun Xhelashanuhu khaufen vë tamea, nga frika prej Zotit dhe me shpres në faljen dhe në mshiren e Allahun Xhelashanuhu. Shikoni shumë prej besimtarve, prishje me fisin, hidrimi prindit, shikim haram, bëj haramin tu, bëj haramin aty, ushqim në haram, e pas taj thot, hajtë se do na fal, Allahu Xhelashanu dhe do na mshiroj, Allahu Xhelaluhu. I madhi Zot thot, ja, e juhel ledhina amenu të tekullahë, o el të ndhur nefsu me kademet ligadim vë të tekullahë, o ju që kini besuar, o ju që i thoni vetës besimtar në Allahun edhe në ditë në gjukimit, kini frikë Zotin, shifni mirë, edhe hidhni vështrimin, edhe mendoni mirë se çka keni përgatitur për ditën që do të dilni përpara Allahut Xhelashanu, për ditën që do të paraqiteni para Zotit kur t'jepni llogari. Prandaj friksojuni Zotit, friksojuni Zotit për atë ditë. Vllai im, edhe motra ime, atje është një urë sirat i cilën e ka vendosur Allahu Xhelaluhu. Ai i cili ka qenë i sinqert për Allahun Xhelashanu, ai i cili është mundu që të përgatitet për atë ditë, leta di se do t'i japi Zoti sukses edhe forcë që të kaloj për matan për në gjenetet e begata. A i cili qalon Zotin arujt edhe Zotin a fal, kur mos qofshim prej tyre, dijeni se ka shumë të vështirë pra që të kaloj për në gjenetet e Allahu Xhelle Xhelaluhu. E lust madhin Zot në falet të mshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin,
والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الامين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد او زوت يون تي تلوتمي الله نفالنا Fali prindit tan, fali dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët. O Allah, ti që je dëgjuesi dhe shikuesi gjithçka, je ti që pranon lutjet e sinqerta të besimtarëve. O Zot, fali dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët, ata cilët kanë ndruar jetë dhe kanë ardhur pranë teje, o Allah, dhe ata cilët janë akoma gjallë dhe enden dhe përballen çdo ditë me provat e kësaj jete. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na jep ne forcën e besimit që të lejmë mëkatet dhe të lejmë të këqijat. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na hap mirësitë e tua. Ata cilët kanë hallë dhe probleme, o Zot, ndihmoj ti zgjidhin. Ata cilët kanë borxhe, o Allah, ty të lutemi, o Zot i qeve dhe i tokës, ti je Zoti i cili ke në dorë depot e qeve dhe tokës, o Zot, ndihmoj që ti të i kalojnë ato dhe t'i lajnë. O Allah, ty të lutemi, o Zoti ynë, o Allah, ne jemi të dobët, kemi nevoj për fuqin tënde. Ne jemi, o Zot, nevojar, ti je i pa nevoj, kemi nevoj për pasurive dhe të mirave tuja. O Allah, ne jemi ata cilët kemi mëkate plot dhe ti je falësi i mëkateve. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, ditën që do të dalim për para teje, o Zot, dalim dhe t'jemi për atyre cilët do të dalin dhe do t'u shkëlqejë ftyra për para teje, për veprat e mira, për istigfarin, për toben, për sadakan, për namazin. O Allah, ty të lutemi, o Zot, na largon ne dhe mëkatet tona, ndaj mëkateve tona, siç ke larguar lindjen nga perëndimi. O Allah, ditën që do dalim për para teje, na jep stabilitet. O Zot, ditën që do të largohemi nga kjo jetë, o Allah, bëj që fjala jone fundit jetë fjala la ilahe illallah, e të vim pran teje me besim. O Zot, ty të lutemi, ndihmoj të gjithë muslimanët edhe muslimanët kudo që janë në botë. O Zot, ata cilët kanë hallë dhe probleme dhe janë në vështirësi të mëdha, o Zot, qëndroi pranë atyre me ndihmën tënde. O Allah, ty të lutemi, na fal ne, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahu ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.